Një prili një jetë si dita e gënjeshtrave në Shqipëri. Por një prili është një ditë ndërkombëtare. Në anglisht, një prilit i thonë Fool's Day, që përkthehet dita e budallëve. Dita e budallëve, pavarësisht se mekanizmi është i njëjtë. Shpiken gënjeshtra, shpiken paqena dhe këto pastaj trajtohen si shaka në kurrizin atyre që i hanë dhe kjo me siguri, ndonëse se kam analizuar shkencërisht, duhet të jetë edhe kuptimi i fjalës dita e budallëve. Dhe me siguri, në paktin e 1 prilli 2013, tërsa përpunoheshin gënjeshtrat e mëdha për shëndetësim falas për 300.000 vende pune, bashkautorët kanë qeshur apo nënqeshur, sepse jo vetëm ka qenë dita gënjeshtrave, por kanë menduar se kjo ka qenë edhe dita për t'i trajtuar shqiptarët si budallënjë që mund t'i gënjesh, mund t'i mbashtrosh, mund t'ju marrësh votat dhe pastaj të bësh çfarë të duash me to. E pra sot, e tash 7 javë duke hyrë e 8-a, shqiptarët janë këtu në këtë shesh me trup, me mendje, me shpirt. Dhe ne kemi një mesazh për Edi Ramën dhe për koalicionin e 1 prillit. Budalla është ai që pranon të trajtohet si budalla dhe shqiptarët kanë vendosur të mos pranojnë më kurrë të trajtohen si të tillë nga një band hajtutësh e bërë njësh me krimin organizuar.